Urdhëro fol o Zia. Përshëndetja. Përshëndetje Ili, i në dëgju më herët privat pak. Përshëndetje valla. Kush je prej A, Kosovë. Si të kam valla? Çaj pak zonin, se jam tu ecë, s'ni mirë. Mirë vlla. A je mirë? Mirë vlla, jam te. Çe për zotin mirë, nuk e pash kush je se jam tu ecë makinë. Qysh kalove? Për zotin mirë më valla, çaj kështu, stresu pak me këtë pis. Se rrinë në shanë, na nxjerri prej kontrollit e ja bën edhe unë shamë se nuk më shkon mu, po hajt mo. Kur mushet njeri, mushet, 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 Po plas. si nuk shkon të të sha kalamajt o Zia, ku dëron robi, o El Paru, ku dëron robi, o Zia. Veç një sekond, respekt shumë për ty, e kom, e kom një ue, edhe në atë një atë farë cëftine shumë mirë. Ai, unë të betona në gjak, edhe në bovë vërë që i kam, që ai s'e ka një ditë luftë, një plumb kun që ka shkrim. Po e di më Patrik. Kam, kam, unë e kam bovën, e kam pos bovën. Lëne Viktor të flasë, se e njeh mirë kë, është prej Gllogjanit kë shoku. Në mu. Ai s'e ka një ditë luftë. A di çka është një ditë? Edhe, ai, thuj, veç dy pyetje apo në thonë. A ti s'ki nevojë as me ja sha nonën, as babën, as rob, as robi. Veç thuj, shko qite një foto në Gllogjan. Ose unë ti ke luftu për Gllogjan e për për UÇK, shko veç një foto bëne në Gllogjan. A për Prishtinë, I kom kallzu Ilit, i kom kallzu Ilit unë që e gjonë dhe. E ka bërë me kote, edhe e kom qu me emna, me mbiemna, me kom ko punë në Prishtinë. Po, po, e di krejt. Që më Kosovë? A do me të bëj pyetje Kosovë? Unë o zi... Një minutë, Viktor, se një fund këtë. Një sekond. Ele, qatë kom qu, privat. Krejt ja po. zanë, i thu ki punë me filonin, me filonin, me, me, në një e kejtve. Po, edhe fat me rashita në me mirë, Shumë mirë bile. Sa e pyetër, edhe mos ta njoft, ose edhe tha krejt luftar. Edhe mos ta njoft, Fatmir po. një, shumë mirë. Sa asaj s'u po. luft, veç Allah i rëmë, që kështu e kanë zonë daksirat, që aty se aty më ka vru doja mu. Fiks, e vërtet. Edhe, e vërtet. Vllashko jam, ati veç ja bën një pyetje, s'ki nevojë me thonë as me të rrej, as sa, as me shoh, veç thuj shko bën një foto në Gllogjan, pse s'po shkon? Te vorret e dëshmorëve, si djali i, i, i të dëshmorit që jam, se jam konë i ri në gjatë luftës, unë po. i vizitoj varrezat. Pa, ko, pa prek pushkën me dorë. Edhe më po. edhe me uniformë të UÇK-së kur më ka marrë baba jem, kur u kry lufta dhe me thonë, ku konë e foto, e ke bo edhe vetë me sy tu, ati po. veç një pyetje e ban thuj, veç pse s'po shkon në Gllogjan, ose në në Prishtinë dikun, kur të thot hajde, hajde thuj Prishtinë. Edhe... Në që Prishtinë, po, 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 si, po, Ty po të shoh pak po del pi vitës, ka njerë vllashka, ja? Jam mërzit o Zia, më ka sha babën, nanën, familjen, më ka përndjek, më ka fut grupe duke më sha, duke ofendu, pa i ba asgjo. Rri tu postu meme, video, probleme. A kupton? Unë kaq kam marrë po. Unë nuk i kam borxh më, nuk e dëroj dot më. A ke boj, le po i qetë është. Ai është serb, Zia, unë serb nuk i dëroj dot më. Unë kaq kam, ai le të vrasi. Po ta shohim fund. Se ka kush mu vra, kush me me Veç një pyetje. Me marrë gjak. Ja bëj, nëse është në dikon se ai i ka 500 akunta, çka thuj bën në foto Gllogjan edhe je burrë. Po. Veç çka bën? Çka? Po sa është burrë ai më burrë, ai me pa kanë burrë. Kishte ne aty në krah me ju kishte luftu, po ai ka kanë Po jo. tradhtar. O në në Durrës. Apo në Durrës. Kur mobilizu, kur në orë grupe që është baba jam, luftar, e dojt e mi, e shokët e mi, e shokët e babës e krejt. E di unë Po. saktë kush është. Po, po, mirë e di. E për të në Prishtinë, që ka e në farë gangstere, veç ty bërëm, veç i ka dhënë kuj, në Prishtinë, në Prishtinë është 20 minuta me mrri. Ku të dënë? Po. Ku të ko qef ai, s'ki nevojë ti më anë hiç. E O, asë nuk e zemër. pagu, asë nuk e pagu, se këtu po vunë Jo. pagesa, është pagesa, unë se se sot më vonë ty. Veç për Po, respekt po. tonën edhe për bërni, që e kom po që kje në bërni, për që dhe e mi. Të rujtë zoti, faleminderit, se të më thonë. Unë se la pa ardhë me, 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 me ju pa, krejt. Kur ta dosh, ti çka e shpirt, i kam një 5 muaj shumë në burg, po mendoj që shta shumë. Zoti çoj bëjna me edhe një edhe një 100 a 200, po. Se kena një luftë, jo el gjujtje kështu, po luftë, luftë. Po më ta çu edhe ato privat. Edhe E di se i kam pa krejt, po. A pe ato që ta çua me ka me Po, durit. po. E qaj është kapo i Prishtinës. Inshallah e run Zoti krejt, po, vlla, se Amin, njerëz të inshallah. mirë kanë vend gjithkund. Amin inshallah Allah shkem, edhe inshallah i ruan edhe juve Zoti, mos të bëj më shumë mos të bona më në tan, i rujt Zoti, mos i ty sidomos se po Shumë nxjerr. faleminderit, se po. Tash po flasim edhe në telefon se jam kanë në udhtim e s'kam ashtu, po kam ta po shkruaj. Kur Flasim atëherë Heq, privat. mos ti gojle, veç unë s'kam qenë veç stresu. Kur të thani që jam të pagu, atëherë hajdeni të trokitni të dera. Por do të pagu. Pra. Ku do të paguj, po duheni me kon të fort me, me më thonë që e pagujta. Kur të shinin karroca, hajdeni me fakte kaponi mu që i pagujta. Do ta merrni vesh çka do me thonë kur Sami pagun dikon për me kap dikon. Ky që po më shini fotografi jam, hala s'kom ndryshua as një, një, një gjatë më të vogël. Ja, do mirëm, do mirëm. Tash do mirëm.